Në kuadër të ditës kombëtare të luftës kundër bullizmit dhe ekstremizmit, shkolla nënvjeçare Neim Babameto ka organizuar një aktivitet ndërgjegjësues me pjesëmarrjen e prindërve, mësuesve dhe nxënësve, si dhe përfaqësues të institucioneve lokale dhe rajonale. Prej 2 vjetësh po implementohet një projekt i Këshillit të Evropës, i cili synon rritjen e mbrojtjes së të drejtave të grupeve vulnerabël. Shkolla nënvjeçare Republike Neim Babameto është një nga 21 të përzgjedhurat për aplikimin e qasjes antidiskriminuese në sistemin arsimor formal në Shqipëri, duke u bazuar në standardet dhe praktikat më të suksesshme ndërkombëtare. Drejtori i këtij institucioni arsimor, Xhevdet Hoxholli, pohon se në sajt të zbatimit të këtij projekti është rritur numri i denoncimeve për rastet e bullizmit të ndodhura midis nxënësve. Aktiviteti që zhvillohet sot ka të bëjë me 21 nëntorin si dita kombëtare anti-bullizëm. Shkolla jonë, shkolla Neim Babameto, ka 2 vjetë që bashkëpunon me i projekt nga Bashkimi Evropian, bashkëpunim me Ministrinë Arsimit dhe Drejtorinë Arsimore Durrës, në lidhje me implementimin e këti projekti për luftën kundur bullizmit, një shfaqje e cila nuk është personale, po përfshin të gjithë fëmijët, mësues, të rritur, dhe është një fenomen i cili haset kudo dhe duhet luftuar bashkarisht në bashkëpunim me të gjithë sektorët dhe aktorët me qëllim që të minimizohet efekti i këtij fenomeni. Gjatë takimit të zhvilluar në këtë kuadër, të gjithë pjesëmarrësit që morën fjalën e vënë theksin tek domosdoshmëria e bashkëpunimit dhe komunikimit me qëllim minimizimin e këtij fenomeni me pasoja negative në formimin dhe zhvillimin e nxënësve. Dhuna dhe bullizmi në shkolla prek të drejtat e fëmijëve dhe adoleshentëve, duke përfshirë barazinë e tyre në arsim dhe shëndetësi. Është rritur numri i këtyre denoncimeve të tilla, duke mos e majtur të fshehtë fenomenin i cili bëhet më rrezikshëm pastaj. Numri i denoncimeve mund të jetë rreth 3-4 për klasë, të thjeshta, por ata kanë marrë iniciativën që çështjen edhe personale ta bëjnë publike, ta ndajnë me mësuesin, me shokun. Edhe këtu kanë gjetur një mbështetje duke njohur fenomenin më thënë thellësi. Në këtë shkollë është hartuar edhe një rregullore e cila respekton dhe mbron të drejtat e çdo nxënësi. Të gjithë së bashku mund t'ja dalim për të ndikuar në krijimin e një atmosfere miqësore në minimizimin e këtij fenomeni. Ky ishte mesazhi që përcollën nxënësit e shkollës nëpërmjet numrave të larmishëm artistik të përzgjedhura për pjesëmarrësit.